Jetë ndarë, nga Imer Hysa, interpreton Artemis Prifti. Nga pista e zemrës, ngrihen në avion dashurie, e hidroplan me mali ngrihen nga detilotëve. Fluturojnë largë në hapsirën qiellore dëshirat, me shpresën e takimit të aeroporteve të botës. Si udhëtar të padurueshëm rebelohen mendimet. Zduan t'ja dinë për pasaportë e kontrole doganore. Fjalët me padurim kërkojnë artikulime, nxitojnë vështrimet si shkrimet në protokolle. Ai që është djegur nga malli, e din që është largësia. Vetëm ai e njeh gjuhën e dhimbjes që gjëmon. Mbase prej mallit e dhimbjes, na dha mend Perëndia të ndërtojmë mjet e lundrimi e të shpikim avion.